S'po abstrahej ato, po qka që hapta s'kan deklaru? Kompjut sa inxinjera i ki shok. Edhe ta mbon një pyetje tjetër më pasaj, sa gazetari ki shok? Dhe thonë, unë jam inxinjer, unë shok, kom ma shumë inxinjera se sot që kam të profesioneve tjera. Dhe unë e kam të thonë se ma kanë bo pyetje, a e një, kom thonë, po e kam shok, po unë kom shok plot në për kompani tjera. Edhe në kompani tjera kene shok? Po, edhe i kom edhe matë ofër se sa të kompanis Vagheri, po kjo s'ka rëndësi. A fitojnë ata të ndera në ministri? Po, disa nuk mirën me ndërtim të rrugëve. Por ata që mirën me ndërtim të rrugëve edhe mund të fitojnë. Ja, a mund a fitojnë? Po nuk e di, tash bre, s'pëdisha me thonë, ka dhe që kanë fitu të ndera, dhe kompani tjera që unë i një, personalisht, për shumë dhe që kanë fitu të ndera në ministri të na. Por kjo s'ka asë një, s'ka asë një rëndësi për mu. Nëse i plëtsojnë kriteret, e fitojnë, nëse s'punojnë, sankcionohen, nëse punojnë... Aja, kemi sankcionu në i herë, në i kompani të shokës? Kemi shkëput shumë kontrata. Kemi marë veprime qatë sa kemi mujtë, se menagjerat i marën këto veprime. Pra dhe nëse e kemi njoftë, nuk e kemi pas të lashe për me sankcionu? Jo, absolutisht. Kënde kemi sankcionu? Po tash, mësë mështereve me full me hemra se këto përbën tema mandej, po du të mund marë me këto. Si të ndjeni? Ne prej kritikave dhash që vazhdimisht i bëhet që Për me ta thonë kështu, po e thamë, një kërkes për shkëputit kontratës dhe futje në listë zezë, është për një operator ekonomik, që është bëtë të nanë ministri, për një operator ekonomik që unë e kom pasë të cimerë. A përde më tërë, së përdi që janë në thonë tjetë. Cimerë në të lavergjie, përse. Po nuk e di, a përde më tërë, kur së përnon mirë, u së kam gojnë, a kom pasë. Ok, dy gjera. E para, arsua pëse kërkoja tabletin është kjo, po flasë për këtë vendim të është pës për këto e njëse diskutimin, edhe vërtet është që në pikën e parë nuk refuzohet një lot, refuzohet krejt, zëdo njëshë, dyshë, treshë edhe strukturat në lotin 5 edhe më pasruat, konfiskohen mjetët e deponuara në emën toksës tarifore e tjere, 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 që i bjen që ka post të drejtë ministrija për shkak se ankesa ka qene pa bazuan. Në kohën, kur jenë në shkru këto kontrata, atë shumë është fol, është për fol, janë bojë misione për këtë... E po ata vendimin e OSHP-së përmetu? Mirë po, në momentin kur ka dollë kjo vendem, asë një media nuk e ka qitë. Që? Po tash po, se e kom publiku vetë, e kom publiku onë. Asë një media nuk e ka qitë. Mirë. Ko, duhesh me qeni pori për t'i shka, edhe nësë në kopta me lëshu vendime. Sënë të për hertë pori të zivjesht edhe për qështën e unazës Prishtinës. E konë qëtë. Do të patë shumë qështë tjera. Po, pse po i bëjmë presion medial që mu shtru rrugë edhe mu përmirësu infrastruktura në një shtetë nësë është i përkoshëm shtetë edhe ashtu si kryesur totalisht. Ndo është ta zëtë Durmishi nuk e ndonë njëtjën mendim dhe zëtë Nalio? Shqip, zëtë Nalio ka shpjegu këtë qështje.